Monika nuk e ftoi në ditëlindje, flet për herë të parë Sabiani. Mbrëmjen e dishme, Sabiani ka qenë i ftuar në një emision ku ka folur për jetën e tij pas largimit nga Big Brother dhe për marrëdhënien ndonse të krijuara apo të prishura aty brenda. Pak më parë Monika festoi ditëlindjen, por ndonse nuk ishte ftuar nga Big Brother VIP Albania Sabianin, e kishte ftuar me justifikimin se nuk ishte në marrëdhënie me të. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë Sabiani në anën tjetër ka thënë se ndoshta ka harruar, por mes tyre nuk ka hatërmbetje, se kur janë parë, janë përqafuar. Edhe pse nuk kanë marrëdhënie, Monikës i ka ngelur hatri duke menduar se kënga tradhtare i dedikohet asaj. Ndonse kjo sipas Sabianit nuk është as pak e vërtetë. Gjithsesi, ndoshta një ditë i shohim prap miq së bashku. Thank you.